Здравствуйте. Дотюра Ралос. 100 дотас джаз электролиза е 20 сантиметр куб третосир 0 пресени моль по 10 метр куб сульфат кадмиуми, чем е руим при 0 пресени ампер ТВЧОТ и тър кадмиуми, не се рендименти руим с решно до 3%. Филамешт дотешуми се са ешт моса е сульфатите кадмиумит на 20 сантиметр куб трецир, ме процентрим 0 пресени мол по 10 метр куб. Ве пас футес ве регулумит математику орта ксай формуле, до те шоим се моса е сульфатите кадмиумит на 20 сантиметр куб трецир, ме процентрим 0 пресени мол по 10 метр куб, ешт 0,468 грамм. Rendimenti rrymës është 93%, do të thotë nuk shfrytëzohet rryma 100%, dhe intensiteti i rrymës me këtë rast nuk do të jetë 0,1 A, por do të jetë 0,093 A. Nga ligjet e Faradayt për elektrolizë kemi shprehjen se masa e substancës së veçuar është e barabartë me masën molare të saj herë sasinë e elektricitetit, thyer për numrin e elektronëve, here konstanta e Faradayt, dhe pas futjes së gjithësisht këtu kemi se edhe sasi elektricitet është barabart me i here të, dhe pas futjes së kësaj shprehje këtu dhe rregullimit matematikor do të nxjerrni shprehjen për njësimin e kohës gjatë e cila është e nevojshme për kryen e elektrolizës. Dhe pas futjes së numrave, vlerave numerike të tyre, do të shohim edhe si shtimit njësimit, do të shohim se T do të jetë 4149,568 sekonda, që kur shëndrohet në orë dhe minuta do të kemi 1 orë e 9 minuta. Pra, elektroliza do të zgjas 1 orë e 9 minuta në 20 cm kub tërësirë të sulfatit të kadmiumit me përqëndrim 0,1 mol për decimeter kub. Pra, për këtë kohë, për 1 orë e 9 minuta, nëse intensiteti i rrymës është 0,1 A, po shfrytëzimi i rrymës është 93%, atëherë për këtë kohë do të veçohet i tër kadmiumi këtu në katod. Takohemi në detyrën tonë të radhës, deri atëherë mirëmbeçi.